LDK ja dhe Alianca ishin me të gjithë deputet të praneshëm në seancë dhe mendoj që është bërë që lemëshëm për shkak se mbrëm doli vetëm afera korruptive, skandali më i madh i mundshëm i ministrisë zonjes Hajdari dhe kjo është arsyeja pse ata u munduan të mos marrin pjesë dhe ndoshta me thirrjen e zonjes Dejona Mihajlit që mos marrin pjesë në seancë deputet, dështoi kjo seancë e fundit që ka qenë shumë e rëndësishme ku kanë qenë disa pika të rëndësishme ka pas marrëveshje ndërkombëtare, ka qenë edhe ligji për fertilizim ku mendoj që disa deputet të lëvizjes vetë vendosje nuk kanë qenë të pajtimit të marrin pjesë në votim dhe ndoshta edhe kjo ka qenë arsyeja që ata të mos vinë dhe të mos bëhet korumi. Mirë po, ajo që ka është më rëndësishme që arsyeja pse nuk është mbajt kjo seancë e fundit, mos të merë vëmendje kjo aferë korruptive, sepse partitë opozitare kishin qëllimin që të diskutojmë për këtë skandal të i cili ka ndodhur në këtë ministri. Unë dhe mendoj që Ministri Hajdari, nëse ka vetëm pak fytyrë, ajo duhet me dhënë dorëheqje, me shkon shtëpi, sepse nuk është e duhur dhe e denjë për këtë ministri që është një digaser shumë i rëndësishëm për vendin tonë. Mos është herët të jap dorëheqja, mos duhet këtë hetime, të zbardhen më shumë ato përgjime lidhur me këtë çështjen e blerjes së rezervave. Jo, nuk mendoj që është herët, sepse ministria bile është vonuar me dhënë dorëheqje, sepse gjithashtu kemi pa dhe skandalet e mëhershme të ministrës Sajdari. Mirë, po ky është moment i duhur dhe pak thash i vënshëm që ajo të shkojë në shtëpi dhe gjithsesi të fillojnë hetimin. Dhe kushdo që është përfshirë në këtë skandal ta merr dënimin e merituar. Tha që zhvillimi i opozitës ka qenë të diskutojë mbi këto ngjarje sa i përket ministrisë së tregtisë, përgjimet e djeshme. Ka pas pra kështu një plan organizativ të PDK-s, LDK-s, AK-s që gjithë diskutimin kuvend të jetë për këtë pikë apo jo? Sot ka qenë seancë e re dhe gjithashtu kemi pas të drejtën deklarimit jashtë rendi ditës të diskutojmë dhe gjithashtu e ka pas të drejtën edhe qeveria që të japë mendimin e vetë. Mirë po është pa që ministrat nuk erdhen dhe gjithashtu deputet shumica e lëvizjes vetë vendosje nuk kanë qenë të praneshëm dhe kjo ishte arsyeja pse nuk është bërë korumi. Dhe na po e dim shumë mirë që kjo është bërë qëllimshëm. Përderisa e kanë ditë ata që ne duhet të diskutojmë këtë çështje. Edhe për Ministrinë e Industrisë dhe Tregtisë, ajo ka qenë edhe Ministrën Hajdari nuk e kemi pasur në kuvend hiç, është dashur të diskutohet dhe mandej gjithashtu ajo të del me një prononcim, me një deklaratë, të jep dorëheqje, të shkojnë në shtëpi, të fillojnë hetimet dhe thashë të merret dënimi i merituar.